Duat dalim në dy momente që lidhen po me Ukrainën, e para një deklaratë e një pedagogu të Oxfordi që thot me Donald Trump ndoshta mund të mbahet një konflikt i ngrirë prap Rusis, t'i lejohet të mbajnë nën kontrol këto territore që ka pushtuar aktualisht, pra duke marrë edhe Krimen, Donjesku, Luhansk dhe çfarë ka marrë dhe të mbetet një konflikt i ngrirë në vazhdimësi. Duke referuar Donald Trumpit, si kundra e thot se Trump është aq i paparashikueshëm sa mund tjetë edhe kundërshtar shumë më i fort i Putinit se sa perëndimi sot. Atëherë, për ta kuptuar këtë, ne duhet kuptojmë thelbin e konfliktit dhe çfarë fshihet tek prapaskenat e konfliktit dhe të përplasjes ushtarake ndërmjet Rusisë dhe Amerikës dhe më pas të kuptojmë deklaratat e liderëve. Presidenti Trump e ka deklaruar qartësisht dhe ka thënë që ditën e parë në të cilën unë do të hyj në shtëpinë e bardhë, presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, do të ngrej telefonin dhe do të ushtroj fuqinë dhe influencën time që brenda një jave të gjendet një zgjidhje. Dhe zgjidhje nuk ka për Putinin pa rajonet që të aneksohen. E para, dhe e dyta, duhet kemi parasysh një dimension tjetër të konfliktit ushtarak i cili do të përcaktoj edhe bisedimet në Tryeza. Sepse, e dashur Esmeralda, e gjithë historia e Tryezave diplomatike është e kondicionuar, është ngushtësisht e lidhur me zhvillimet në teren. Në teren, në këtë moment, Ukraina e ka humbur luftën. Pra deri në këtë moment është në disfavor. Pra Putini është i avancuar dhe e ka mundur dhe kjo është arsyeja pse presidenti Zelenski është duke thirrur me të madhe ndihmë sepse ne po mbarojmë, po japim shpirt. Kjo do të thotë që si do të shkojë konflikti mes Perëndimit dhe Rusisë, a do të avancohet ai apo jo dhe kush do ta përcaktojë. Është një diçka shumë e rëndësishme që duhet kuptohet sot. Shërbimet ushtarake përkatësisht amerikane dhe ruse, sot janë duke u përgatitur për një luft që do të zhvillohet në hapsir. Lufta në hapsir, bërthamore, pasi ata mendojnë se i gjithë e përsia luftarake në teren përcaktohet nga satelitët që janë në hapsir, qofshin ata amerikan, qofshin të Aleancës Atlantikut Veriut. Dhe ushtria ruse sot është duke përgatitur një program bashkë me kinezët për të vazhduar luftën në hapsir me Amerikën, pasi ata mendojnë se ulja e superioritetit amerikan në teknologjinë e satelitëve, të cilët përcaktojnë precizionin e ndërhyrjeve ushtarake në teren, do të ndryshojë dhe ekuilibrat ushtarak, përrjedhoj edhe ekuilibrat gjeopolitik në tryezat e bisedimeve.